gëzuar e përshëria të gjithë të gëzuarat bashkuar të jetë. Ta me madhe e kryshërimi, e në gjallë e Zotit toni Jezu Krishtë, në gjallë do të sot jetë, e është fitorja e jetës mbi vdekën, e është fitorja e dritës mbi errësirën. Ju uroj gjithë besimtarët dhe doktës kudo që janë, gëzuar Pashkën, Krishtin në gjallë. Kalari, edhe kryektoritet ortodokse, Krishti unë javë, lavdi Zotit, lavdi jetës të gjithë shqiptarëve, uroj paqe.